Ndërkohë që bashkia e ka hequr përgjegjësinë nga kjo historia e ashensorëve nisur nga ngjarja e fundit në Astir, do të mundohemi të kuptojmë pak më tepër se si funksionon ligjërisht, kush janë ata që duhet i kontrollojnë ashensorët nëse ato janë në funksion apo jo. Prandaj unë do të bisedoj sot me Julian Lupo, është drejtori i Inspektoriatit të Tregut, në Mosgaboj, mirëmbrëma zoti Lupo, mirë se erdhët. Atëherë, bashkia sot e ka hequr përgjegjësinë. Dhe normalisht është ISHMT-ja tani, ajo që është në një farë mënyre drejt për drejt përgjegjëse për funksionimin apo për certifikimin e funksionimit të këtyre ashensorëve. Ligji çfarë parashikon? Certifikimi i ashensorëve nuk bëhet nga ISHMT-ja, por bëhet nga trupat e autorizuara. Ligji parashikon që për sa i përket ashensorëve si në ndërtesat e përbashkëta, edhe në ato në ndërtesat me një pronar, janë pronarët në këtë rast banorët, të cilët duhet të zgjedhin një asamble dhe një administrator, dhe ai administrator ka përgjegjësit për sa i përket regjistrimit të ashensorit pranë ISHMT, po përpara se të bëj këtë regjistrim, duhet ta certifikoj ashensorin pranë një trupe të autorizuar dhe që ka marrë një autorizim nga Ministria e Financave. Këto janë trupa private, apo janë trupa që certifikohen nga kush? Këto janë trupa private që kanë marrë akreditim nga Drejtoria e Akreditimit, siç funksionojnë në të gjithë botën. Një trup është degë një trupe të huaj që bën markimin CE, dhe këta janë certifikuesit e akredituar për sa i përket ashensorëve. Një ashensor i cili nuk ka marrë certifikatë akreditimi, nuk mund të quhet ashensor i sigurt. Pra, nuk është inspektoriati i cili bën certifikimin ashensorëve. Inspektoriati bën kontrollin nëse ashensorët i kanë në një fjalë administratorët ose pronarët e ashensorëve i kanë përmbushur këto detyrime. Këto detyrime ligjore. Marrim rastin konkret, do të them për të kuptuar pak a shumë, duke u nisur nga rasti i pallatit në Astir, ku ndodhi ai incidenti edhe u plagosën dy persona. Si ishte ashensori i këtij pallati? Ashensori nuk ka qenë i regjistruar pranë ISHMT dhe nuk ka qenë i certifikuar nga një trup e autorizuar. Pra shërbimet që janë kryer këtij ashensori praktikisht nuk janë të certifikuara dhe ashensori nuk ka as informacion inspektorati për sa i përket këtij ashensori. Do të thonë ju nuk kishit fare dijeni, nuk keni asnjë listë ku figuron ky ashensor i këtij incidenti. Jo, janë rreth 1200 ashensor aktualisht, pasi duhet ta theksojmë që ISHMT dhe sektori ashensorëve, ISHMT ka filluar punën në institucion në 2017, është krijuar me VGM në 2016, kurse sektori ashensorëve ka rreth 2 vjet e gjysmë që është në funksion. Gjatë kësaj periudhe janë regjistruar rreth 1200 ashensor, pra janë certifikuar para se të regjistrohen dhe ka informacion të plot për këta, ndërkohë që procesi është në vazhdimsi. E kuptoj, në këtë rast është administratori që duhet ta kishte çuar ashensorin për certifikim? Po, administratori lidh një kontratë së pari në këtë rast, patjetër duhet të jetë zgjedhur nga një asamble që të jetë i lishëm, sepse duhet të përfaqësojë të gjithë banorët të vullnetin e tyre, të gjithë pronarëve të ashensorit pra që janë, dhe administratori pasi gjë e parë që duhet bëj, duhet ta regjistrojë pranë inspektoratit mbi qyres tregut, por regjistrimi nuk bëhet nëse ai nuk është certifikuar nga një trup e akredituar që ka marrë autorizim nga ministri. Aktualisht janë 6 trupa. Ky është procesi ligjor i rregullt dhe ky proces përsëritet periodikisht çdo vit për ashensorët në banesat e përbashkëta dhe çdo 6 muaj për ashensorët në banesat. Domethënë ai duhet të certifikohet, çdo ashensor duhet të certifikohet nëpërmjet administratorit nga këto trupat e pavarura, çdo 6 muaj ose çdo 1 vit. Certifikimi fillestar është një proces më i rëndësishëm që bëhet kontrolli i gjithë elementëve, pastaj certifikimet periodike mund të themi që janë më procese më të thjeshta në kuptimin e kohës. Po kanë një afat ligjor të përcaktuar. Patjetër, 1 vit për banesat e përbashkëta dhe 6 muaj për banesat për ambientet e punës, hotele, qendra tregtare etj, pasi përdorimi i tyre është më i madh. Pra, puna e mirëmbajtësit kontrollohet në mënyrë direkte nga trupa e akredituar dhe autorizuar. Pra, ajo certifikon punën e mirëmbajtësit dhe jep garanci për sigurinë e ashensorit. A kanë pasur informacion të paktën në rastin e fundit nga i cili nisi kjo çështje edhe një herë nga e para, sepse her pas here kanë ngjarje të tilla që na bëjnë të gjithëve të kujtohemi për elementet e sigurisë në banesat ku jetojmë. A kanë pasur informacion administratori, banorët e pallatit për gjithë të proces certifikimi ligjor të detyrueshëm që duhet kishte ky ashensor? Inspektorati mbikëqyrës së tregut
tregut ka bërë mbi 2-3 takime me të gjithë administratorët e ligjorë në Republikën e Shqipërisë. Pra i kam ledhë dhe ja ka shpjeguar qartësisht të detyrim ligjor, me qënë se është një kuadër ligjor. Po ligjor, administrator, duhet jenë shumë pak në krahasim me sa janë realisht. Ne jemi munduar në përmjet medjave dhe në përmjet inspektimeve që kemi bërë, që të informojmë dhe të marim dhe masa atje ku ka administrator dhe ku ka përgjegjës. Duke shkuar drejt i procesit. Nuk kanë administrator ligjor, ju nuk arini dot të këshilloni apo të vjetni këtë list detyrimesh çështje dhe personit i drejtohemi dikujt që të kryej këtë proces ligjor. E vetmja gjë që mund bëhet është të bllokohet ashensori. Pra, nëse nuk ka një përgjegjës, një administrator ligjor që të marrë përgjegjësinë dhe të shkojë drejt certifikimit dhe kryerjes së tij në mënyrë periodike, se ky nuk është një proces që ndodh vetëm një herë. Ai, nëse nuk vazhdon procesi, pra nuk ka një kontratë rregull me mirëmbajtësin, puna e mirëmbajtësit nuk konllohet nga trupa, ne si institucion përgjegjës për sa i përket inspektimit mbi këtë ashensor nuk kemi informacion. Pra, nuk kemi informacion në sistem. Do ishte logjike në qoftë se do të fillojë një fushat për të kontrolluar çdo ashensor një për një? Nga inspektori. Edhe ata të ishin, domethënë në momentin që nuk i kanë këtë listë certifikimesh, të ishin të pa jo funksional ose të pa përdorshëm, a e ka ishëm ato ja këtë të drejtë? Inspektoriati çdo ditë kryen inspektime këta ashensor që kanë kaluar procesin e parë, pra që janë 1200 dhe janë bërë 2000 inspektime dhe një pjesë tjetër janë proces, kanë ardhur vetëm për shkak të kësaj dhe të diçka e tjetër që unë duhet ta theksoj, nga viti 2020 ne kemi në bashkëpunim me institucionet e tjera kemi këmëngullur që në marrë leje së shfrytëzimit nga sipërmarrësit ndërtuesit, pa tjetër tjetë dhe regjistrimi i ashensorit prani shumë të. Pra, nga 2020, të gjithë ashensorët e rinj marrin certifikim, regjistrohen prani SHMT-s nga sipërmarrësi ose nga ndërtuesi dhe flasin për standardin e markimit CE që bëhet nga trupi UE. Pra, nga 2020 dhe në vazhdim procesi për sa i përket pjesës fillestare që shumë e rëndësishme që na jep ne gjithë informacionin kush është instalusi, çfarë marka ashensori ka, kapacitetet e gjithë tjerat për të futur në sistem dhe për të vazhduar është e zgjidhur. Këtë kuptojmë, po ndërkohë përpara 2020. Përpara 2020-s pafundisht jetë që varen nga këto ashensor. Si do ta zgjidhim këtë? Ose të paktën, duke qenë në dieni i SHMT-ja, që janë vetëm 1200 të regjistruar dhe duke ditur që nga 1200 të regjistruar kush e di se sa më i madh është numri atyre që janë të paregjistruar. A e ka ngritur këtë si shqetësim? Patjetër. Patjetër. I SHMT-ja pa dyshim që shqetësimin e ka ngritur edhe me bashkitë përkatëse nëpërmjet rrugëve zyrtare, nëpërmjet shkresave zyrtare, për të bashkëpunuar me gjithë aktorët. Edhe në kuadrin legislativ ne mendojmë që mund të ketë nevojë për ndryshime ligjore të tipit që të ketë më shumë përgjegjësi për sa i përket instaluesve dhe mirëmbajtësve, në mënyrë që ata të kenë një kuadër ligjor dhe më të fortë. Mendojmë. Instalusit dhe mirëmbajtësit. Një kuadër ligjor më të fortë që ti detyroj ata të kenë pak më shumë përgjegjësi. Po. Sot sa përgjegjësi kanë ata? Ata pa dyshim që kanë përgjegjësi, pasi nëse procesi do funksionoj kështu, siç funksionon në çdo vend europian, sepse legjislacioni është thuajse tërësisht i harmonizuar, ky është sistemi. Pra, instalusi instalon ashensorin dhe përpara se ashensori të vendoset në përdorim, ai certifikohet nga një trup e akredituar dhe autorizuar, regjistrohet pranë institucionit mbikëqyrjes së tregut dhe pastaj vazhdon inspektimet periodike duke patur një kontratë rregull me një mirëmbajtës dhe puna e mirëmbajtësit certifikohet gjatë gjithë kohës. Ky është procesi i rregullt, por në kushtet kur ka problematika për shkak të kulturës që vjen në Shqipëri për ambientin dhe për bashkëta, vlerësimin. Po ne nuk ja lëmë dot kulturës përgjegjësinë për jetën e njerëzve sido që të jetë, për sa kohë kemi një shtet dhe kemi disa struktura. Tani në Mosgaboj, kur ishte rasti i Tërmetit, që ishte një alarm madhor. Do të thonë ne patëm një inspektim të të gjitha ndërtesave, të paktën në zonën e prekur nga Tërmeti, përfshi edhe këtë zonë ku ka ndodhur ky incident sot. Si ka mundësi që duke u parë këta ashensor një me një për shkak të Tërmetit, nëse ata ishin më të sigurt apo jo pas Tërmetit. Ne nuk kemi arritur dot të kuptojmë që një pjesë e mirë e këtyre ashensorëve, përfshi edhe këtë ashensorin që ka ndodhur incidenti së fundmi në Astir, nuk kanë këto certifikime dhe ti bllokonim si të papërdorshëm. Kjo është identifikuar pa dyshim, por kontrolli që është bërë dhe inspektimi pas Tërmetit ka qenë i kuadrit për emergjencë.
Pra që ata ascensor edhe për emergjencë, mund të marrim një informacion që mund na shërbejë dhe më mbrapa, pasi emergjenca kalon. Për sa i përket procesit të certifikimit, ai është një proces që nuk mund të bëhet amblok për të gjithë ascensorët në këtë lloj mënyre. Jo, po të paktën ata që nuk e kanë procesin e certifikimit, mund të bllokohen si të papërdorshëm. Patjetër, inspektoriati në të gjithë ISHMT në të gjithë inspektimet që bën, vazhdojnë në këtë lloj rruge. Pra, ISHMT-ja e ka të drejtën ta bllokojë një ascensor të paqertifikuar. Sa ascensor ka bllokuar që s'kan pas të certifikim me rastin e Tërmetit kur ka bërë këtë testimin? Tani unë nuk mund të them një shifër, por të gjitha ascensorët që janë futur në proces kanë shkuar drejt certifikimit. Pra ne tentojmë të shkojmë drejt certifikimit dhe futjes së ascensorit dhe në punë dhe në përdorim po brenda kushteve të sigurisë duke kaluar të gjithë këtë kuadër ligjor që është këtu. Si do zgjidhet kjo histori? Ose të paktën ata njerëz që sot kanë frikë sepse nuk e dinë nëse ascensori i tyre i ka këto certifikime, nuk e dinë nëse administratori i tyre i ka bërë këto procese pak a shumë ligjore dhe ato pallate apo ata banorë që s'kan fare administrator, si mund t'i bëjnë vet ata këto? Banorët pa dyshim që kanë ambientat përbashkëta dhe kanë ascensor duhet zgjedhin patjetër një administrator. Në të kundërt? Në të kundërt, ata nuk mund të administrojnë, ose të marrin vetë përgjësin duke marrë gjithë informacionin e dur, duke lidhur kontrat me një mirëmbajtës dhe duke shkuar drejt certifikimin dhe registrimit ashensorit. Kur në të bëjë certifikimin kur nuk ka një administrator? Banorët janë pronarët e ascensorit. Ku duhet të shkojnë ata për çdo informacion utilitar që me këtë rast tuaj japin? Me në çfarë duhet të bëjnë nga nesër e tutja? Ne si institucion jemi të hapur, kemi mundësi gjithë informacionin në faqen tonë të internetit, zyrat janë të hapura, ne kemi bërë informimin, jemi munduar që të informojmë maksimalisht publikun me aqë mundësi sa që ka një institucion inspektimi. E kuptoj, po, nga 1200 që janë të certifikuar dhe janë në listën, po themi, në një urinë e ISHMT, sa të tjerë janë janë informuar? Më falë, ky nuk është një proces që mund të iniciohet vetëm në përmjet inspektimeve dhe sepse nuk është ngritur ky institucion, institucionet e inspektimit nuk kanë këtë lloj funksioni. Institucionet e inspektimit punojnë me një pjesë të tregut e cila është problematike. Nuk mundet që të legalizohet një 30 vjeçar për një 2 vjeçar. Ka problematika. Jo të legalizohet, po të paktën të formalizohet. Kush do të ishte institucioni partner me ju për të zgjidhur kjo lloj problematike, të paktën sa i përket sigurisë ascensorëve? Institucione partnere janë shumë. Në po partneri direkt, që do mendon me të cilin duhet ta çonit patjetër përpara këtë bashkit, këtë proces. Pa dyshim që janë bashkit, është policia e shtetit, zjarr fiksja janë në institucione. Çfarë ka funksionuar në këtë zinxhir? ISHMT, bashki, zjarr fikse, policia e shtetit. Nuk është se mund të them që nuk kanë funksionuar, po koha e bashkëpunimit dhe punës që këto institucione po punojnë është shumë e shkurtër. Deri përpara 2-3 vitesh nuk ka patur asnjë ascensor të regjistruar dhe gjithë kjo strukturë ka munguar. Trupat autorizuara nuk kanë qenë prezente, pasi ligji ka qenë, por nuk ka pasur interes, se ato janë biznese private. Të vetmit që funksiononin kanë qenë mirëmbajtësit dhe instalusit. Pra, e gjithë struktura e kontrollit ka munguar, regjistrimi gjithashtu për informacionin ka munguar. E gjithë ky proces është 2-3 vjeçar dhe këtej. Pra, ju e keni parë gjendjen e këtij ascensori me që lajmi u bë pak më mediatik edhe ngriti edhe njëherë një problematik shumë të madhe në çfarë gjendje themi ishte ky ascensor? Ai ishte për përdorim? Jo, ne nuk kemi marrë pjesë deri tani, kjo është pjesë e hetimeve që kanë nisur policia, prokuroria dhe ata e ndjekin procesin, nuk ju e dini dhe... që vetëm që ky nuk ishte i certifikuar dhe ju nuk ishit asnjë. Jo, po duhet të ketë një ekspertizë për këtë çështje. Të kuptoj. Duhet të ketë një ekspertizë se nuk mund të flitet më shumë vetëm me foto dhe vetëm duhet parë në përmjet ekspertizës ligjore. Po gjithsesi, një ascensor që këputet edhe bie, vetëm në të gjitha ato që themi duhet të kenë një rezultat teknik. Nuk mund të themi u këput, duhet të ketë një ekspertizë. Një arsye. Patjetër, por nuk mund ta themi kështu në këtë lloj mënyre. Duhet të ketë një ekspertizë dhe një akt ligjor. Të kuptoj. Pak a shumë besoj e kanë kuptuar edhe ata që na ndjekin se si është hapa apo lista edhe zinxhiri i hallkave ligjore për të pasur një ascensor të certifikuar, edhe më pas kur ai është i certifikuar ISHMT-ja ka mundësi të bëj kontrole periodike aty dhe ka edhe përgjegjësi të drejtë për drejtë firma që do
që do ta mirëmbaj. Nëse ne do të kemi më shumë informacion në lidhje me këtë histori mbasi të zbardhen edhe hetimet, me siguri do të kemi mundësi të kthehemi. Për sot unë të falenderoj shumë për sqarimin. Faleminderit.